Ne duhet bashkojmë ta dëshmojmë këtë realitet. Sepse vetëm dëshmia e vazhdueshme dhe këmbgulse e këtij realiteti do të na çojë tek ai momenti ku shqiptarët ta kuptojnë se kjo lëvizje nuk është loja dhe asë organizimi radhës politikë, por është emocion, është frymëzim, është ndjenjë, është vizion, është dashuri, është përpjekje njerëzish për me ndryshu jetën e tyre individuale, jetën e tyre familjare, jetën e tyre komunitare, jetën e tyre qytetit të tyre, jetën e tyre vendit të tyre dhe bashkë me to dhe vendit të tyre. Çdo kohë, çdo sistem, çdo projekt ka një gjuhë të vetë. Dhe shpeshherë, ajo çfarë duket si fuqia e vërtetë e regjimeve, dini kush është? Nuk është se na mposhtin. Nuk është se na bëjnë kokullur. Nuk është se na rrëzojnë, nuk është se na gjunjëzojnë. Por është se na mësojnë gjuhën e gabuar. Na mësojnë gjuhën e gabuar dhe ne humbasim komunikimin dhe humbasim mundësin për me kuptu shenjat e zvërtetës sepse jemi viktima të tiranisë së vjeshtës. Gjuha e gabuar që u është mësuar shqiptarëve jo në 31 vitet e fundit, por në 81 vitet e fundit është ajo që na ka penguar, jo vetëm ne, po të gjithë ata si ne që janë përpjekur 31 vite për me kuptu diçka të re. Këtu u fol për lëvizje të reja për të vjetër, për politikë të reja për të vjetër. Enë e Iku, por unë të doja përdoja që çështja nuk është fare tek politika e reja për e vjetër, as tek lëvizje e reja për e vjetër, çështja në Shqipëri është tek kultura. Ne po çalojmë kulturë, sepse gjuha e gabuar ka dëmtuar kulturën e gabuar, dhe kultura e gabuar ka dëmtuar traditën e gabuar, dhe tradita e gabuar po pjen zakonet e gabuara. E zakonet e gabuara po lindin çdo ditë njerëz të cilët sillen krejtësisht në mënyrën më kundër vetes tyre se çdo regjim punon kundër tyre. A e kuptoni në njerë që ne jemi vetë autor në një të keqje cilën ne e instalojmë qdo dit e downloadojmë. Ne jemi këtyre si programe kompjuterike që ne qdo dit downloadojmë për dhe vetës tonë dhe pastaj bëjmë aplikim, aplikim ditor, mënyrën e gabuar, kuptimin e gabuar, fjallën e gabuar, vendimin e gabuar, kërkesën e gabuar. Dhe nuk arrimë as të modernizojmë, as të zhvillohemi, por përpiqemi që të marrim programe të reja në softuerin e vjetër. Ne jemi softueri i vjetër. Ne jemi softueri i vjetër. Por nuk ndryshuam softuerin tonë. Dhe kemi shumë vështirë, ne mund të downloadojmë gjithë programet më moderne të kohës. Dhe gjatë ditës ne mund mendojmë se po ja dola, kam WhatsApp, kam TikTok, kam Instagram, jam 32. Por në fakt, mbetemi në vend, sepse softueri vjetër ku na rikthen? Tekstaliu. Tekstaliu. Tek e vini. Dhe duke qenë se unë e dini kam probleme me foltorin, dua mikrofonin. Mbendemi të kësarim, rotullohemi, reprotullohemi, shkojmë dhe vim, dhe prapë zhjidhjen e gjejmë të Sali Berisha, Ilir Meta, Edi Rama, Fatos Nano. Ankojnë për ta, në më gjesin darë. Ishtë ajmë ata, gjdo ditë, më ankojnë gjdo ditë, në më gjesin darë.
tjetrin themi, nuk bohet më. Na mytën, na grim, na vrar, na prer, na përzun. Çdo ditë qaravitemi, qaravitemi, lokal me lokal, kafe me kafe. Shqipëria s'bën. S'ka më shansë. Këta janë. Jo, nuk janë. Nuk janë. Jemi ne që rrëzbëtullohemi të këta. Jemi ne që kemi software në vjetër që prapë përfundojmë të Kësaliu, të Gjendvini, të Gjilirmeta. Ajë kuptoni. Pra, ajë kuptoni që asë Sali Berisha, asë Edhi Rama, asë Fatos Nano, asë Gjilirmeta, asë Nërcim Basha, asë Rion Velie, nuk do të guxonim të imaginonim që të propozonin dhe ripropozonin vetë vetën si alternativ në një shoqëri para një qytetari i cili ka ndërruar softuerin dhe kulturën e ti. Në qofë ne shkojmë vetëm si përdicues aplikimesh, por mbajmë softuerin e vjetër, të ka ta do këthemi. Dhe pyetja që kam për ju është kjo. Si mendoni? A ka në një zgjidhje të fshehtë këtu, në një zgjidhje sekrete si prore që mund t'na ofrojnë po të njëtë persona që kanë 31 vjetë që i njohim, i votojmë, i zhvotojmë, i votojmë, i zhvotojmë, i ndrojmë, ca i qojmë në pozit, ca i qojmë qeveri. A ka në një zgjidhje se... A ka kuptim që ne sot, qytetarë shqiptarë, të reprodullohet dhe kërkojnë zgjidhje të ata që kanë konsumuar çdo shansë dhe kur nuk kanë zgjidhje, por gjithmonë kanë bërë dëme e dëme pa llogaritshme që çdo ditë, çdo javë, çdo muaj, çdo vit që kalon, vetëm rrit interesin plus dëmin vetvete. Lëvizja e re nuk është këtu. Thjesht si politikë e re. Unë nuk e kam fare në plan që filloj ato histori që kemi parë gjatë viteve 90 dhe 2000, politikë e re, politikë e vjetër, vinte Mjafti, thoshte politikë e re, politikë e vjetër, vinte Kreshnik Spahiu, thoshte politikë e re, politikë e vjetër, pastaj e vodhi Edi Rama, thoshte politikë e re, politikë e vjetër, pastaj vinte Gjergj Bojaxhiu, pastaj Ben Blush, ishte një të histori, unë nuk dua të hyj tek gjua e gabuar që ata na kanë mësuar. Unë kam një sfidë tjetër. Do më besoj se sfida e lëvizjes re është që ne të arsyetojmë faktin se duhet një shpirt i ri. Një shpirt i ri politik, një kulturë e re politike dhe një gjurë e re politike e cila do të në ndërtojmë. Një kuptim të ri, një tradit të re, zakone të reja, dhe brez të ri, me sjellje dhe vendime dura, guzimtarësh, jo i kanatësh, fjalë mbajtësish, jo rënacatësh. Unë jo rastësisht e kam thënë shpesh herë batutën time, në vitin 1990,